Një avion i linjës Tiran-Gjenova i kompanis Bel Air ka rezikuar të bjerë mbrëmjen e së hënës, çka do të shkaktonte një tragedi. Sergej Palu është një nga dëshmitarët e tmerrit dhe ankthit që përjetuan të 70 pasagjerët në bordin e avionit Bel Air L-20-101. Avioni që ish nisur nga aeroporti i Tiranës gjysmë ore me vones, pra në orën 18:40 minuta të mbrëmjes, ka psuar një rënje pingule, 40 minuta pas nisjes, pra rreth orës 19:25 minuta pikërisht në zonën mes Malit të Zi dhe Kroacisë. Ndërmjet pasagjerëve ka patur 4 fëmijë, gra e të moshuar. Çastet e tmerrit i rrëfen Sergej, një tregtar shqiptar makinash që udhëton shpesh me këtë linjë avioni për biznesin e tij. Mas kësaj 2-3 vibrime që bëri, pati një ulje pingule. Të gjithë ishim të terrorizuar, na kapi paniku. Në moment të rënjes u hapën masat e oksigjenit. Kur kapëm gjithë momentin masat e oksigjenit, pikë oksigjeni nuk ta dilte. Dy sedile brapa meje ishte një grua me dy fëmijë, e cila shtrëngonte, kapur nga paniku, shtrëngonte të dy fëmijët e saj. Sipas rrëfimit të Sergej, avioni dhe gjatë kthimit të tij ka patur rënje e ngritje të vazhdueshme aq të forta saqë janë hapur të gjitha maskat e oksigjenit, siç shihet në këto foto të marra në celular nga Sergej. Vetëm fal një taktike të pilotit bullgar të kësaj linje, me mbajtjen e avionit në nivelin e detit, 70 pasagjerët e tij janë sjellë shëndoshe mirë në rinas. Kur pa mbishën e pallës që fillonim të qetësoheshim pak a shumë nga i panik që patëm atje. Shkaki i kësaj situate duket se ka qenë një defekt i avionit. Një moment kur ra qira avioni që bëri të uljen, më thënë një ulje katastrofike. Ndodhesha direkt në krah të avionit ku sipër kisha dy motorët e krahut djath të avionit. Në momentin e rënjes motorët pothuajse nuk gjoheshin fare. Pothuajse ishin të figur. Edhe unë besoj, jo besoj, po them me gojë të plotë që ato mund të ishte defekt i këtij avioni, mund të kishte defekt motorik. Peripecitë për tetmerrit dhe frikës së rënjes së avionit nuk janë dalur për udhëtarët e avionit Bel Air, të cilëve pas mbërritjes në aeroport në orën 20:10 minuta nuk u është dhënë asnjë ndihmë, as psikologjike, kaq e nevojshme pas asaj që ata përjetuan në këtë udhtim tmerri. Në hyrjen në aeroport vazhdon po prapë peripecitë. Ne dolëm njëherë nga aeroporti, nuk është erdhur në një shtet tjetër për të futur në Tiranë. Ne filluan përsëri kontrollin e bagazheve. Mas daljes nga aeroporti që dolën në hollin e aeroportit, nuk na erdhi asnjë përfaqësues nga Bel Airit për të na shpjeguar për situatën tonë. Janë dashur shumë ndërhyrje që një drejtues i Bel Air të vinte e të komunikonte me 25 pasagjerët e mbetur në aeroport, ndërsa e gjithë kjo ngjarje është mbajtur e fshehtë, çka tingëllon ndoshta po aq tronditëse sa vetë kjo ngjarje.